Pas fushatës për mbyllë se ditën e inte të Partisë Demokratike në qytetin e Durësit, sot do të zhvillohet edhe fushata për mbyllë se Partisë Socialiste. Në sheshin Liria për para Palatit të Kulturës, ka nisur që në orët e para të mëngjesit përgatitjet për vendosjen e karrigeve. Zaptimi sheshit nga tapeti i kuq dhe qindra karrige ka sjellë si pasojë bllokimin e sheshit ku kalojnë çdo ditë me qindra qytetarë të Durësit. Ndryshe nga Partia Demokratike, e cila fushatën për mbyllëse e zhvilloi pa bllokuar asgjë përgjatë rrugës tregtare, në këtë shesh të bën përshtypje se si punonjësit e bashkisë të caktuar për organizimin me përpikmëri nuk të lënë as të shkelësh aty, ku secili qytetar ka të drejtën e tij. Sot duket se qytetarëve të Durrësit do t'ju privohet kjo e drejtë, pasi deri në orët e mbrëmjes ky shesh vështirëse lirohet nga karriget.